Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se ka veshur me pushtet dhe pombron nga drejtësia Agim Kajmakun, i zgjedhur kryebashkiak në vorë më 30 qershor. Pak ditë pasi prokuroria e përgjithshme nisi hetimet për këtë çështje, përmes një video mesazhi në faqen e tij zyrtare, Basha shpreh se Edi Rama është kërcënim dhe rrezik për jetën dhe sigurinë e çdo familje shqiptare, pasi ka kapur dhunshëm çdo pushtet me ndihmën e një bande kriminalesh e ajdutësh me të cilët vjedh Shqipërinë. Një lloj si me Valdrin Pjetrin, Edi Rama e di se Agim Kajmaku i Vorës ka falsifikuar formularin e dekriminalizimit. Hajduti psiqik e di se i përzgjedhuri i tij për Vorën ka probleme të hapura me drejtësinë greke dhe se ai e ka fshehur të vërtetën. Sipas Bashës, Edi Rama vendosi veton dhe injoroi kërkesën e socialistëve të Vorës para 30 qershorit që të mos kandidonte një person për të cilin e gjithë Vora e di se ka probleme të hapura me drejtësinë greke. Jorgo Kajmaku duhet të largohet dhe të merret me një herë i pandehur, sepse ka shkelur ligjin e dekriminalizimit dhe ka fshehur të dhënat me të kaluarën e tij. Ai duhet të përballet edhe me drejtësinë greke, të cilës i është fshehur prej vitesh. Por sërish Edi Rama e mbron Jorgo Kajmakun nga zbatimi i ligjit të dekriminalizimit me anë të prokurorisë korruptuar dhe të politizuar. Basha thekson se përsa kohë Edi Rama është në zyrën e kryeministrit, nuk do të ketë as drejtësi dhe as demokraci. Banditët, kriminalët dhe hajdutët do të vjedhin dhe dhunojnë shqiptarët. Sipas kreut të opozitës, krimi dhe Edi Rama janë të pandashëm, ndaj largimi kryeministrit është jetik për vendin.